Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta gjatë një konference për mediat ka folur në lidhje me gjendjen e parlamentit i cili prej disa muajsh nuk funksionon normalisht, teksa komentoi rezolutën e Partive Popullore Europiane. Meta tha se ndan të njëjta qëndrime me opozitën duke vënë theksin tek rrëshqitja e vendit nga binarët e demokracisë. Partia e Lirisë përshëndet qëndrimin e Partisë Popullore Europiane dhe ndan të njëjtat vlerësime serioze për rrëshqitjen e vendit nga binarët e demokracisë dhe të kushtetueshmërisë. Partia Lirisë i bashkohet thirrjes së forcës kryesore politike në Parlamentin Evropian për zbatimin e shpejt të të drejtave parlamentare dhe kushtetuese të opozitës në Shqipëri, duke përfshirë funksionin e saj themelor për të mbajtur ekzekutivin përgjegjës përmes funksionimit normal të parlamentit. Një koment Meta e pati dhe për ligjin për investimet strategjike i cili u miratua në kuvend. Është qartë që çdo ndryshim nuk bëhet në interes të investimeve strategjike, po bëhet në interes të investitorve strategjik të përzgjedhur dhe të lidhur me qeverinë dhe me kryeministrin. Janë investime të cilat nuk synojnë zhvillimin në e vendit, por grabitjen me ligje të posaçme, të pasurive, të resurseve të vendit në mënyrë që të pasurojnë një klik të